Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është dhënë një alarm i ri pikërisht në prag të mbrojtjes së Papa Francesku të parë. Sipas një dokumenti të policisë së Pensilvanisë që është bërë publik nga rrjeti NBC, forcat e policisë kanë frikë se terroristët mund të ndveshur si agent policie dhe mund të ndërmarrin sulme. Duke përdorur dokumenta të falsifikuara, ata madje mund të hynë edhe në vende edhe me lëvizje të kufizuar. Madje raporti bën me dije se terroristët mund të jenë lehtësisht armatosur dhe të kenë në dispozicion internet. Forcat e rendit ftojnë autoritetet për të pasur vëmendje të madhe dhe për të verifikuar edhe personat e veshur me uniform dhe të marrin shpjegime për personat armatosur që duan të hynë në hapësira të ndryshme pa dhënë më parë shpjegime.